Zotita, akuzoni për shpërdorim detyre në kohën kur keni drejtuar, keni qenë drejtues në komisariatin e Gjirokastrës. Ju duke e ditur këtë fakt, hetimet prokurorisë Gjirokastrës keni vendosur të kandidoni. E keni deklaruar këtë fakt? Jo, nuk kam qenë personin e tim. Nuk kam qenë ndjeni fare. S'ke qenë ndjeni? Jo. Ço vendosur? Për çfarë ju akuzon prokuroria? Për shpërdorim detyre. Në lidhje me çfarë? Me rastin me një ku kam qenë në kohën e ushtrimit detyrës si shef krimesh. Çfarë qëndrimi keni ju për këtë akuzë prokurorisë? Ju kemi bërë në sallë. Çfarë ka ndodhur në ato kontrolle, Zida? Sepse thuhet në dosjen e prokurorisë së Gjirokastrës që janë shmangur dhe ka dyshime edhe për bashkëpunim. Edhe një gjykime të bëjnë në sallë dhe nuk di çfarë të thotë. Jeni kur bashkiake dhe çfarë do të thoni qytetarëve se dihet që do të avionin detyrën e kryet të bashkisë, ndjeni ndoshta të moralshëm të jepni në dorëheqje për të përballur me drejtësinë? Patjetër, nëse do duhet, po. Nëse do duhet, po. Kush merr vendimin për t'u larguar nga? Vetëm. Do largoni nga zyra kryetare të bashkisë për të përballur me drejtësinë? Pas bëhet fjalë.